Rikthehemi në këtë pjesë të dytë të emisionit Imazh dhe të nderuar shikues, në këtë pjesë do të flasim për një temë tani më shqetësuese. Janë aksidentet në Kosovë dhe numri I rritur I atyre me fatalitet. Kush është shkaktari? Çfarë po ndodh në rrugët e Kosovës? Do të flasim me ekspert fushës. Kam të ftuar në studio zotrin Nol Dedaj, ekspert I komunikacionit. Mirë se erdhe, faleminderit për prezencën. Si dhe zotri Feyzullah Mustafa nga Ministria e Infrastrukturës. Mirë se erdhe zotri Mustafa. Faleminderit për prezencën. Faleminderit për juve, për ftesën. Po nisim me ju, zotri Dedaj. Ne jemi dëshmitar sot që po I shikuam titujt e gazetave dhe lajmet nisin me një kronik të zezë. Mbrapa mere po shkojnë fotografi të aksidenteve të shumta në Kosovë. Duhet të thënë që është rritur numri aksidenteve me fatalitet. Çfarë po ndodh në këto rrugë të Kosovës, zotri Dedaj? Rrugët e Kosovës janë të përgjakna edhe prej mas luftës më njëherë, edhe sot e kësaj dite ka vazhduar javaz, do të thotë pa ndërprerje fare, vetëm me rritjen e numrit të tyre të automjeteve. Fatkeqësisht ne si Kosovë, në qoftë se shohim aspektin profesional, nuk jemi përgatitur me institucione publike që të merren mosat preventive sa I përket aksidenteve. Së pari, nuk jemi përgatitur për analizën e aksidenteve dhe hulumtimin e elementeve të faktorëve të cilët shkaktojnë aksidente dhe me pas edhe mosat preventive. Këto janë problemet esenciale të na në Kosovë, pse të na vazhdimisht për çdo vjet kemi rritje të numrit të aksidenteve, ose më mirë për fat keq kemi edhe numrin e fataliteteve që ndodhen aty. Kush duhet ta bëjë këtë analizë, zotri Dedaj? A ka ndonjë gjesht që duhet ne ta drejtojmë nga dikush, sepse ne po mjaftohemi me reagimin tonë si qytetar, me dhimbjen që po e kemi për ato jetë të humbura në një shtet të lirë, sepse ne kemi përjetuar luftën dhe kemi shumë më të dhimbshme këtë pjesën kur shohim njerëz të cilët po humbin jetën në rrugë, dhe nuk po e din këtë adresë. Kush është adresa? Adresa është shumë e qartë, është qeveria e Kosovës. Aksidenti në shikimin e parë mundet më navdok se duhet më marrë vetëm në institucion me to, po de facto me aksidentin duhet më marrë komplet qeveria dhe institucionet përkatëse që I përkasin asaj. Prej edukimit, edhe deri si mosa preventive, duhet prej edukimit, prej moshave të vogla, shkollës fillore, pastaj edhe deri të dhënia edhe marrja e patent shoferit, pastaj vazhdohet edhe pas marrjes së patent shoferit me mosa edukative sa I përket edhe drejtuesve të automjeteve. Në rastin tonë konkret në Kosovë, si primar e kisha cek që është Ministria e Infrastrukturës, që I ka kompetencat e themelimit të institucioneve përkatëse të sigurisë rrugore, me pas masanej në kodër të agjencionit, unë e quaj agjencion, të sigurisë rrugore, do të kyçen edhe institucione tjera të cilët kanë të bëjnë drejt për drejt me edukimin edhe me sigurinë rrugore në komunikacion. Do të ndona pak cilat janë ato elemente që institucionet duhet për mirë zhvillu. Dalim te Ministria e Infrastrukturës që ty në debat edhe zotri Mustafa. Zotri Mustafa, edhe në këtë studio ne kemi diskutuar shpesh edhe për atë se çfarë duhet bëjë Ministria e Infrastrukturës. Tani keni një mandat, është ministri Palekaj aty dhe ka një ekip, pikrisht në këtë kohë jemi alarmuar shumë për numrin e madh të aksidenteve. Si e shihni nga ana juaj këtë? Së pari mblenit ju falenderoj për edhe të ju komplimentojnë përgjithësi të gjitha media që I keni dhënë një volum jashtëzakonisht madh sa I përket aspektit të aksidenteve. Duke marrë parasysh, domethënë, për të hyrë qasë, për t'ju qasë problemit, së pari duhet të analizojmë raportet të cilat janë nga viti 2017 në vitin 2018. Kur të marrim raportet, kur të shohim raportet, domethënë, de facto, aksidentet janë në zbritje, jo në ngritje. Po nuk është... Dita që ndalesh të kjo pjesa, zotri Mustafa, e kemi në statistika, por e kemi në rritje numri me fatalitet. Kështu që nuk është e vërtetë që është në rritje numri me fatalitet, po nëse e kemi të saktë prej Policisë Kosovës, ata ndjekin bashkë? Po, përfundoj dhe do ta ndjekin bashkë. Nuk është që ne jemi të kënaqur me ato që kemi arritur deri më tani. Nuk do duhet ishim. Unë mendoj që duhet të mblidhemi të gjithë, që
të gjitha forcat, si që përmendi edhe kolega im, zotin Oldedaj, që duhet fillojnë prej preventivës, prej çështjes edukimit, çështjes forcimit ligjit dhe çështjes patent shoferit edhe shumë elementeve tjera duke përfshirë edhe infrastrukturën rrugore. Unë e di që Ministria e Infrastrukturës deri më tani ka bërë dhe fushata vjedisuese lidhur me sigurinë rrugore, të cilat është në kompetencën e saj. Ministria e Infrastrukturës që e dini duke pas parasysh kur merrni raportet e policisë Kosovës, e policisë trafikut, keni parasysh që në autostrada ose në ngritjen e infrastrukturës rrugore keni më së pakti aksidente. Kurse aksidentet janë ato të cilat vinë më tepër në rrugë magjistrale dhe rajonale dhe brenda qyteteve, domethënë në rrugë urbane. Po nuk mund themi që faktori rrugë është problem. Janë edhe patent shoferët, janë edhe egzaminerët brenda. Një nga faktorët është rruga. Një nga faktorët është rruga, faktori njeri, faktori rrugë dhe faktori automjet. Po në kuadër të kësaj nuk është vetëm rruga, njeriu dhe automjeti. Ju duhet keni parasysh që ne jemi duke krijuar politika për të shtyrë qytetarët për përdorimin e transportit publik, që është një nga elementet kyçe që për momentin bisedohet edhe në qarqet më të lartë të Bashkimit Evropian. Plus asaj, domethënë bisedohet edhe çështja e aspektit mobilitetit që ka një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në aspektin e sigurisë rrugore. Ta ndjekim kronikën me statistika, që t'jemi më të saktë. Është një kronikë që vjen me statistika nga Policia e Kosovës e përgatitur nga Linda Sejta. Numri aksidenteve në Kosovë vazhdon të jetë brengosës. Sipas statistikave zyrtare të siguruara nga Policia e Kosovës, numri total i aksidenteve ka shënuar rënje krahasuar me vitin e kaluar. Krahasuar me vitin 2017, aksidentet fatale kanë shënuar rënje në 16 aksidente. Aksidentet të evidentuara për vitin 2018 në periudhën janar-shtator sipas Policisë së Kosovës. Aksidente fatale 69, persona të vdekur 90, aksidente me lëndime 4668, persona të lënduar 9354, aksidente me dëme 7039, total aksidente në vitin 2018 11776. Krahasuar me vitin e kaluar ku janë evidentuar 13360 aksidente, në vitin 2018 në periudhën janar-shtator janë evidentuar 11776 aksidente. Numri i tiketave të shqiptuara nga Policia e Kosovës shënon 305.863 tiketa. Numri i aksidenteve të përditshme në rrugë tashmë përbën një gjendje shqetësuese dhe alarmante, e cila kërkon zgjidhje për të parandaluar aksidentet e trafikut dhe për të kthyer sigurinë në rrugë. 90 persona, zotri Mustafa, dhe nuk besoj që do të jemi në një gjendje relaksi për diskutuar që ka pasur. Është e vërtetë që janë 2000 aksidente, më pak në numrin e përgjithshëm të aksidenteve, nuk kemi harruar këtë ta cekim në kronik, por janë 90 persona të cilët kanë humbur jetën janar-shtator 2018 në Kosovë, ku ende nuk jemi afër 2 milion. Unë thashë edhe qysh në fillim, domethënë nuk lejmë për të dëshiruar. Ne ka mbledhim të gjitha forcat për ta përmirësuar sigurinë rrugore. Po nuk mund të themi që jemi larg nga rajoni, nuk mund të themi që jemi moskeçti, nuk mund të themi që jemi larg nga Bashkimi Evropian. Ju mund t'i merrni edhe statistikat, sepse nuk është ky problem veç i Kosovës. De facto, është problem rajonal, është problem global. Gjithë Evropa është duke menduar domethënë se si t'i zvogëlojë aksidente. Duke pas parasysh edhe çështje socio-ekonomike në Evropë. Ju mund t'i merrni domethënë statistikat nga Eurostati, statistikat nga OECD-a, statistikat nga Këshilli i Sigurisë Transportit Evropian, domethënë që Kosova domethënë është në 100.000 banor është më mirë se Bullgaria, është më mirë se Rumania, është më mirë se disa vende të rajonit, më mirë se Maqedonia, më mirë se Shqipëria, nuk është më mirë se Serbia, më mirë se Bosna, de facto. Nuk do të thotë që unë thash prapë dhe në fillim e thash dhe prapë po ju them, domethënë komplimentoj të gjitha media, sepse të gjithë duhet të jemi bashkërisht që ta sensibilizojmë situatën. Është kjo një element që domethënë duhet kemi edhe misione ndoshta edhe më të shumta sa i përket aspektit të sigurisë rrugore. Zëri Dedaj? Çështja dhe problematika e Kosovës sa i përket aksidenteve të komunikacionit, unë e shoh prej një kondi tjetër, për shkak se të pas parasysh se ne jena 1.700.000 banor, 7.000
200 km rrugë me 250.000 automjete, edhe gjithmonë ato statistike krahasuese që bëhen me vendet tjera nuk janë gjithmonë absolute, gjithmonë janë relative, me qenë se institucionet duhet më dalë me një koeficient të rrezikshmërisë, cili o koeficient të rrezikshmërisë për me dalë në rrugë në qytetari joni, sigur se bëhen edhe llogaritjet e koeficientit të rrezikshmërisë edhe vendet e rajonit, se atëherë mëse ne e shohim edhe vetën se në çfarë rangi jenë sa i përket sigurisë rrugore. Unë absolutikisht nuk jam i kënaqur për shkak se aty po thotë se janë 2000 aksidente më pak ose parafërsisht 1584. Sa i përket aty në aksidente, ato mund me kanë aksidente të cilat janë zhvilluar edhe përmes raportit evropian të aksidente, nxjerr shumë probleme. Sakt nuk i kanë edhe policia se sa aksidente janë zgjedhur përmes raporteve të evropiane që edhe ato të futën tash në aksidente. Do të thotë edhe ajo është një numër i caktuar i aksidenteve që do ta shohim më së se absolutikisht qeveria jo nuk ka punuar në aspektin e sigurisë, nuk ka marrë as një element. Unë edhe herët e kaluara kam thënë se të posparasisë plus minus 5% rritjes së zvogëlimit të aksidente nuk varet më, nuk do të thotë se qeveria ka marrë mosa preventive. Ato varet edhe prej faktorëve incident ose prej kushteve atmosferike në çfarë rrethona ka ndodhur aksidenti. Këto janë ato elementet kryesore. Pastaj unë do të ndona pak të mosat preventive. Nuk mundet asnjë institucion i qeverisë Kosovës me marrë mosa preventive derisa nuk ka hulumtim të elementeve dhe shkaktarëve të faktorëve të cilët kanë shkaktuar aksidentin. Në këtë raste unë po them vetëm se kishim gabuar në qoftë se na kishim dhënë ndonjë përqindje faktorit njeriu, automjet ose rrugë, në qoftë se na nuk kena kryer hulumtime. Edhe hulumtimet sigurisht se mund më bë në Kosovë, duhet të krijohen institucionet përkatëse, sikurse janë edhe jashtë institucionet institutet për siguri rrugore, ku aty do të bëhet edhe hulumtimi i aksidenteve. Dhe ne nuk e kemi një institut të tillë. Absolutikisht nuk e Dhe kemi. nuk kemi asnjë hulumtim që tregon se ju e keni pasë ministri Lekaj para një javë ka dalë se ju ka leju qeverisë për me kriju këshillin e sigurisë rrugore. Unë tash edhe për këtij veni i them se Këshilli i Sigurisë Rrugore ose Agjencioni i Sigurisë Rrugore, se në këtë rast ashtu edhe duhet për mu qujt, sepse duhet me pas kompetenca ekzekutive, derisa instituti duhet me pas kompetenca hulumtuese. Edhe këto dy janë elementet të cilat neve na bashkohen edhe që rezultatin e mosave preventive mujt me analizu, mujt me vret tek mas 3 deri në 5 viteve. Do thotë edhe kjo është ajo strategjia edhe kombeve bashkume ku i përcakton 5 fusha të cilat ne duhet më konë përgatitur. Njëna prej fushës është personeli. Na nuk janë përgatitur me personel për më mujt me marrë ato mosa preventive. Pavarësisht se jemi do kolegë që i morë edhe në fushën, është mesin e të në edhe fejza, për shembull, po thjesht nuk është ajo fushat e specializimit sa i përket hulumtimit e aksidenteve. Nëse ne vim, s'kemi kuadro, po thua. Absolutikisht, nuk ka kuadro të cilat janë të specializuar. E di se mujt mi kriju. Ato krijohen në një afat shumë shkurt kohore 6 muaj në vet. Edhe që do të merren me ato problematike, po nuk ka. Për momentin nuk shoh një institucion që merret as fakultet, as kurrë se merret me ato probleme. Pastaj kemi infrastrukturën rrugore. Është shumë interesante ona. Sa herë përmirësohet infrastruktura rrugore me rrugë e shpejtë ose autostradë, sikur se na thojmë, si tham autoudhë, po i tham rrugë e shpejtë, me dyshërita në kaje, gjithmonë kemi të bëjmë me numrin e zvogëlimit të numrit të aksidenteve. To na është e kundërta. Na i nxojmë. Rritet. Na i nxojmë edhe tash definitivisht duhet të na tregu këto se na duhet më marrë me atë problematik pak më seriozisht. Në rast se është 2018, qeveria shtash ka marrë hapin për themelim të këshillit. Po shndrohet këshilli në agjencion, krijoi institutin. Hajde të punojmë pak për siguri rrugore, se nuk mundesh nësh. Pastaj kemi edhe elementin e tretë automjetet. Shka të ndodh tona? Tona të ndodh kufizimi i vjetërsisë automjeteve, shfuqizimi i vjetërsisë automjeteve, nuk mendohet qysh me importu një automjet më të ri me të njëjtin çmim sikur automjeti i vjetër. E supozojmë një rast,
Në rase, së doganat edhe procesi doganimit, taksat rrugore, i krahasojmë mes 6 vjeçarit edhe 12 vjeçarit, na shohim se 12 vjeçari është shumë më mirë për me për në Kosovë. Do më thonë, levredi financiare. Hade ta bojmë 6 vjeçarin me investu ose me blej për jashtë, me taksa, zvoglimit e taksave, edhe tjetë kostoja së kërë 12 vjeçarit. Unë jam i bindur se sësët qytetari i Kosovës do të merë automjetin e ri. Tash, shka ndodhë me këtë punë? Me këta na e freskojmë tregun. Me automjetet të reja, e zvoglojmë mundësin e aksidenteve të faktorit automjet. E zvoglojmë mundësin e faktorit rrugë. E tani duhet koncentrohemi se faktori njeri, zotri Dedaj, se duhet themi se edhe këto automjetet, cilat nuk është se kanë qenë shumë të vjetra, nëse flasim për këto me fatalitet. Në ullim tim që unë e kam bo, nuk është ma në Kosovë 85% faktori njeri, nuk është 85%, është ma i vogël për shkak të vjetërsisë rrugës dhe vjetërsisë automjeteve. Një du mi të regu. Në ministri e keni shumë qartë që thëtë 80% automjetet janë mbi 17 vjeçare. Standardet evropiane, mbi 12 vjetë, konsiderohen si automjetet e amortizuar me 80%. Në rast se këtyne automjeteve nuk u mohet mirëmbajtje dhe kontrolla mirëfillt teknike, mos harroni se faktori automjet me neherë e rretë dhe Zotri Mustafa, më thatë që janë bërë fushata vizituese dhe po punohet, janë ngritë gjitha kapacitetet. Pat një deklarat ministrit Lekaj kohë më pare, cila më pastaj u ndryshua, sepse pat një reagim publik për ritestim të gjithë atyre që vozisim, do më thonë vozicve. Dikur u tha që do të ketë një ritestim vetëm të atyre që marrin lejen për 2 vite, dhe pastaj për shkak gabimeve të ritestohet, nuk e kemi pas qartë shumë mirë të se është ndryshuar kohë pas kohe. Një gjë tjetër, egzaminerët nuk janë me kontratë rregullt, janë mende me kontratë bivepër, edhe këtë e kam dëgjuar nga zyrtarët e Ministrisë të Infrastrukturës. A janë menduar që këto probleme brenda Ministrisë të ndryshohen, që ndoshta do të reflektonin që mos kemi një numër të aksidenteve kaq të madh? Unë mund të flasë për kompetencat të cilat ka këshilli, kurse se përket aspektit të egzaminerave, aspektit patent shoferit, nuk kemi thirrur të flasë për aspektin e patent shoferave, aspektin e kontrollave teknike. Sepse gjithmonë unë këtë them që duhet të ketë të implikuar persona më tepër në dialog, sepse janë të ndara fushat. Komunikacioni si komunikacion, trafiku është një oqean jashtëzakonisht i madh. Dikush mbulon çështjen e edukimit, dikush mbulon çështjen e automjeteve, dikush mbulon çështjen e infrastrukturës rrugore. Është në një ambrell. Sa i përket çështjes së ritestimit, unë mendoj që ndoshta duhet shkohet sipas standardeve evropiane, sepse nëse të humb patent shoferin, atëherë normal që duhet të nënshtrosh ritestimit. Pas humbjes pikëve kjo fjalë. Po, ka mundësi nëse humbjes patent shoferit, edhe është edhe elementi i dytë që normal që ne duhet të mësojmë me rregullat e Bashkimit Evropian, sepse keni edhe vozitjen ose ngasjen e sigurt që quajmë në poligonet e ngasjes sigurt, që zakonisht një shofer i ri duhet të nënshtrohet edhe testimeve të ngasjes së sigurt nëse dojmë të implikojmë standardet e Bashkimit Evropian. Sepse ju do të keni parasysh që Bashkimi Evropian ka poligonin, po më thoni zotri Mustafa? Gjithë e kanë? Të gjithë e kanë poligonin e ngasjes sigurt. Bile mund të flas me kompetencë plotësisht të plotë se Zvicra i nënshtrohen edhe 2 provimeve në kuadër në afat prej 2 vjeçare se përket vozitjes së sigurt, që nënkupton domethënë vozitja në akull për patent shofi, ri, vozitja në ujë e kështu me radhë. Kurse sa i përket elementet që potencoj zoti Dedaj aspektin e hulumtimeve, unë po i them që Ministria e Infrastrukturës për momentin nuk mund bëj hulumtimet. Pse s'bëjt hulumtime? Sepse nuk është një institut, ndoshta duhet krijohet instituti, po unë mendoj që kemi institutet të mjaftueshme në Republikën e Kosovës, të cilët duhet të kërkojnë certifikimin nga Ministria e Arsimit për me qenë institut për i specializuar për një lëmi të caktuar. Ajo çka për momentin kemi pengesë, që ndoshta shumë shpejt në të ardhmen ne duhet dalim që ta kemi një bazë të shënimeve ose një bazë të digitalizuar të shënimeve, sepse ajo është ka na mungon. Edhe jemi duke bërë përpjekje të mjaftueshme për ta nxjerrë në bazë të shënimeve të aksidenteve rrugore. Aksidenteve, databazë. Databazë të aksidenteve. Ne kemi një databazë
këto databazët që i ka policia, po jemi duke punuar që databazën ta digitalizojmë. Dhe çfarë do ndihmonte ajo? Ajo do të ndihmonte jashtëzakonisht shumë në aspektin e aksidenteve, sepse për momentin ne nuk kemi nuk dim se ku na ndodhin aksidentet rrugore, që neve na ndihmon jashtëzakonisht shumë për ta marrë një aks rrugor për ta trajtuar, qoftë një institut, qoftë një ekip nga Ministria e Infrastrukturës për ta studiuar një aks rrugor. Pastaj mendoj që në databazën ose në digitalizimin e databazës ne duhet të kemi edhe aktin final, që në kuptojmë me verdiktin final gjykatave, sepse verdikti final i gjykatave zakonisht na tregon kemi parametra, Noli ndoshta na ndihmon edhe më tepër se është ekspert i gjykatave, na tregon se domethënë cili ka qenë faktori kryesor i aksidentit. Kur ne kemi domethënë një databazë të digitalizuar, kur ne kemi një pasqyrë më të qartë për të marrë në analizë domethënë të gjitha parametrat që ndikojnë negativisht në sigurinë rrugore. Do të shohim në... Po, mund të përfundojsh, mund të përfundosh para klinikës. Me qenë se ne dasht e mos dasht, dhe më thonë, ne raportojmë çdo vit në Komisionin Evropian, edhe nga viti 2019 ne jemi obligativ të implementojmë traktatin e transportit, ku traktati i transportit ngërthen në vete një mori direktivash që janë, dhe më thonë, që jemi obligativ të harmonizojmë me Bashkimin Evropian. Dhe më thonë, ku përfshin edhe direktiva për menaxhimin e sigurisë rrugore, infrastrukturës rrugore. Që besoj do të harmonizohen lehtë me aki komunitar, por shumë vështirë të implementuosh me zotëri Mustafa, sepse ne kemi ligje të mira, por të mira në letër, vështirë të realizueshme. Ekzistojnë disa në Bashkimin Evropian që njëra nga to është edhe enforcement ose fuqizimi i ligjit ose implementimi i ligjit, edhe mendoj që duhet të punohet edhe në ato. Ta shohim bashkë, zotëri Dedaj, një kronik ku do të shohim se sa respektohen rregullat dhe shenjat e komunikacionit nga ngasisit e automjeteve. Është një reportazh i realizuar në Prishtinë, gazetarja e emisionit Imazh të Uta Mujaj, së bashku me një instruktor dhe veturën e RTK-s, kanë shkuar nëpër Prishtinë në rrugë të ndryshme për të parë nga afër se çfarë ndodh gjatë disa orëve në komunikacionin e Prishtinës. Numri i madh i aksidenteve në vendin tonë është bërë mjaft shqetësuese. E gjithë kjo vjen si pasojë e shpejtësisë së madhe të automjeteve. Mirëpo, në vazhdim do të shohim se sa respektohen rregullat dhe shenjat e komunikacionit nga ngasësit e automjeteve. Mos respektimi i shenjave të komunikacionit është njëri ndër shkaktarët e aksidenteve në rrugë. Adhe Berisha, inxhinieri i komunikacionit, thotë se ngasësit e automjeteve në të shumtën e rasteve nuk janë të kujdesshëm. Sa i përket rregullave të trafikut, nuk janë duke u respektuar aq sa kërkon ligji i trafikut. Ajo që po shohim domthonë edhe që shohim çdo ditë është shpejtësia e madhe jashtë limiteve të lejuara si në zona urbane, si në zona jashtë urbane. Si pasojë e mos respektimit të shpejtësisë është shkaktari kryesor që janë duke ndodhur edhe aksidentet e shumta, sidomos edhe rasti i fundit me fatalitet edhe raste tjera. Rruga B është një ndër pjesët e kryeqytetit ku qarkullimi i automjeteve është shumë i madh, ndërsa gjatë xhirimit kemi hasur në disa shkelje rregullash në trafik nga ana e shoferëve, të cilat janë rrepsisht të ndaluara për shkak se rrezikojnë jetën e qytetarëve. Do të thotë kufizimi i shpejtësisë në këtë rrugë është 40 km/h, po mos të kesh shumë shej, maksimumi shkon 50 km/h. Sa i përket domthonë mjetet të cilat po i shohim që janë parkuar janë në shirit qarkullues, do thotë ato nuk kanë drejt u parku fare për shkak domthonë se po është shirit për lëvizje, jo për parking, do thotë po shohim që tash në të dy anë ka mjete të parkuara, domthonë ku s'kan drejt u parku, se vështirëson edhe pamjen për pjesëmarrës tjerë trafikut, edhe rreziku për kombësor. Po ashtu rasti tjetër domthonë që përpas në shiritin e djathtë që ka mjete të parkuara që s'kan drejt është ndalë edhe në shiritin e mesëm. Atëherë vështirëson domthonë edhe neve si pjesëmarrës për të kaluar në shirit tjetër, po mbi të gjitha edhe nëse veç ka një kombësor duke kaluar, atëherë mund të paraqitet rreziku. Po ashtu, as vijat e bardha për kalimtar nuk respektohen. Mund ato parakalohet ose parkohen automjetet.
me qenë se veç jem këtu të rruga B, është e përmenëm domon mjetet që po parkohen shirit qarkullues dhe mjetet të cilat janë parkuar afër zebra, ku edhe po të lejon të një gjatë tillë për mu parku, domon bazë ligjit, rregulla trafikut, nuk ka drejt domon mjeti mu parku më afër se 5 metra, na domon këtu po shohim një mjet veç se është parku në zebra, në vend kalim të kombësorëve, që nëse tash kem domon një kombësore, sidomos një fëmijë domon ku është me gjatësi domon vogël, atëherë na nuk kem pamje derisa takohem drejt për drejti me ta. Po më në rast domon kur kombësorët veç fillun daljen domon mjeti as që ndalja, as që tentoj të zvogloj shpejtësinë apo pranoj na kaloj domon me një shpejtësi jashtë limitit në udhkryq, ku çdo pjesëmarrës domon do të para çdo udhkryqi apo para çdo pengese do të jetë i gatshëm për ta ndalë mjetin. Ngasësit e automjeteve shpeshherë përdorin edhe celularët, të cilët janë të ndaluar edhe për shoferët, po ashtu edhe për kalimtar kur janë duke kaluar zebrat. Sa i përket domon ligji i ri i trafikut tash gjatë kalimit kombësor, gjatë kalimit rrugës, ndalëm përdorimin e telefonit apo kufjeve mvesh për shkak që kombësori të ketë domon një siguri më të madhe që të vërtetoj se a mund një veprim tillë ta bëjmë në mënyrë të sigurt. Sipas inxhinierit Berisha, gjithsesi duhet që në rrugë të vendosen kamerat dhe radarët. Ndoshta do ishte mirë edhe do ishte kish me qenë e duhur që kjo rrugë pajiset me kamera, pajiset me radar statik, ku do ishte një monitorim gjatë 24 orëve dhe për ata të cilët kalojnë limitin e lejuar marrin domon ndëshkimin përmes kamera o përmes blica o radarëve statik, ku edhe ligji e parashet domon që çdo shofer i cili drejton mjetin dhe në vendkalimin për kombësor, nëse nuk respekton rregullën dritën e gjelbër të kombësorit, është me gjop prej 100 deri në 300 euro, ku edhe patenti i mirë domon deri në 6 muaj. Te kalimi i shpejtësisë, përdorimi i telefonit, alkoolit dhe drogës, si dhe mos respektimi i shenjave të komunikacionit, janë faktor kryesor që shkaktojnë aksident në trafik. Pavarësisht shkeljes së rregullave të komunikacionit, nga ana e ngasësve, kalimtarët duhet të jenë të kujdesshëm. Rikthehemi në studio, shikuam një ditë në komunikacionin e Prishtinës. Nuk mund të themi një ditë, disa orë, sepse ka qenë e pamundur ndoshta dhe të qëndrojmë më gjatë, po për ato pak sa pam disa shkelje. Zotëri Degaj, edhe prej kalimtarëve ndonjëherë me telefon, por e diskutuam edhe në këtë studio. Ndodh që kombësorët dalin vend e pa vend. Jemi dëshmitar, jemi shofer gjithë dhe jetojmë në këtë vend. Por nëse shpejtësia është e vogël, mundësia për me shkaktu një aksident me fatalitet është më e vogël, apo? Po, sigurisht. Me qenë se Prishtina është vend urban, edhe shpejtësinë e ka të kufizuar me 40 km/h, edhe vetë për kufizimi i shpejtësisë nivelin e tillë të ulët, tregon se në qytet ka pjesëmarrës komunikacion si drejtues të automjeteve, pastaj edhe kombësorëve, në qoftë se shkojmë i selektojmë tash edhe kombësorët, atëherë shohim se aty ka edhe plesje, edhe fëmijë e tjerë e tjerë. Pra, në bazë të kësaj historie që na pam se nuk ka kushe disa thyrje të rregullave të qarkullimit, edhe pse unë i konsideroj drejtuesit e automjeteve të Kosovës si prej drejtuesve më të mirë të rajonit ose të Ballkanit, për shkak e kam opinionin tem, për shkak se gjitha shtetet e Ballkanit nuk e kanë pas të nënshtruar, nuk ju kanë nënshtruar rregullave të licencimit të autoshkollës, sikur se ka bën në atë kohë Ministria e Infrastrukturës. Çdo autoshkollë, edhe sot e kësaj dite e ka mbrana kompjuterin, do thotë prej 2003-s e deri me sot. Absolutikisht mbrana autoshkollës i ka pjesën praktike edhe pjesën teorike. Unë e di se ka ngecë të qeveria mënyra e vlerësimit të instruktorëve, të punës së instruktorëve, mënyra e vlerësimit të tyre, për me pa tamam sakt masanej se sa është të dhonë, ose sa një instruktor i ka dhonë njohëri një kandidati. Unë do të marrë një shembull në shtetet e perëndimit, i marrë evidenca një instruktori, edhe në momentin kur testohet
kur testohet kandidati, aty evidentohet a ka bë gabimin e rond, mesëm ose tult. Në rast se i përsëritet i njëjti gabim i rond, sigurisht dalja në stop, atëherë instruktorit i jepet vërejtja që në rast se vazhdon me kësi trajnime, definitivisht ai këtij i merret licenca. I merret licenca. Këta unë duhet t'ju them se ka met Ministria e Infrastrukturës tash, ka met me zhvillimin e programeve të sigurisë sa i përket aspektit të patent shoferit. Do të ndalë tash pak. Sikur 2002-ën, sikur 2018-ën, nuk ka program e testimi. Që i kishim anulu komplet korrupsionin brenda patent shoferit. Ç'nën kupton? E-testimi është testimi i kandidatëve me kompjuter. Me kompjuter. Me kompjuter. Ata që duan fitore më thonë është se 2005 ka përfunduar, me qenë se unë kam qenë drejtori i departamentit automjeteve, patent shoferit, ka përfunduar e-testimi kur nuk është fut në funksion. Definitivisht, do të thëtë, na e kem lënë vetën vetë, në qoftë se kem bëjmë me edukim, e kem lënë vetën onash, rreth që 13 viteve, pse nuk e kem praktiku e-testimin me eliminu komplet korrupsionin në patent shofer. Dhe pse nuk është praktiku? Tash tregoj. Në qoftë se shohim tash këto instruktorat, parametri kryesor është marrja evidencës së kandidatëve. Me adhlon përgjegjësinë instruktorit lidhur me trajnimin e kandidatit. Në qoftë se instruktori ja ka nënshkruar kartonin kandidatit, edhe ai bën gabime trona, ndaljen stop, te kalimin vit plot. E këto detajet, atëherë çaj instruktor ka më marrë licenca. Edhe këto dy elemente që unë i thash, në rast se kish mu praktiku prej 2005-ës, sot nuk e kishim pas tonë që ta të vdekun. Harronet punë. Në rast se, edhe një du me thonë, e kishim praktiku poligoni sigurisë. Në qoftë se ju se dinon, do t'ju tregoj se qeveria e Kosovës në 2008 e ka pas ofertën prej Austrisë për me bën poligoni sigurisë. Ata të cilë kanë qenë kompetent, le ta dhojnë përgjegjësinë për shkak nuk ardh poligoni sigurisë para 10 viteve. Pse nuk ka zbatu eliminimi pikave prej 2004-ës? Ka pas ligjë sigurisë. Pse s'është praktiku? Në qoftë se kemi një nen që lëndë në kundërvajtje kanë zgat 2 vjetë, na kemi pas për 3 vjetë, kanë mujtë mja morë për 2 vjetë se ka pas balë njerë se kanë hekë. Pastaj, pse nuk e kanë leju, ju e dini se na drejtu së të automjetit triti, kem na për aksidentin qytet. Na bisedum parës. Rruga B është bo... Matje shpejtësisë. Rrugë matja për shpejtësi. Edhe që na nuk du me thonë ashtu, po du me thonë është. Rruga B është bo testimi ose aplikimi përdorimi i automjetit në cilësit lodrës. Për një. Në rast se këta njerëz e kishin vendos në shofera 3, edhe 3 vite me drejtu automjetin në mbikëqyrje, këtë flasë në mbikëqyrje, çfarë do vepre se kish bën ky, e kish marrë mbikëqyrësi dënimin, a besoni ju se mërna 3 vite që ajo energji negative që e kanë pas ata djel për me drejtu automjetin e kishin kaluar në moshë adoleshencës, ishin testuar poligonin e sigurisë në kushte të ndryshme atmosferike, edhe e kishin fitu një shofer në drejtues të automjetit të sigurt. Kjo është metoda për zvogëlimin e aksidenteve, vetëm sa i përket faktorit njeri. Vetëm faktorit njeri. Testimi e përmendi zotri Dedaj dhe poligoni i sigurisë 2 çështje të rëndësishme. E-testimi, ka që vështirë i realizueshëm, zotri Mustafa? E-testimi nuk mendoj që është vështirë i realizueshëm, por normal që e-testimi don një shtrirje të rrjetit. Në 2005 të nakon. Është don një shtryrje të rrjetit, është shumë e vërtetë, nuk do të thotë që unë besoj që viti 2019 do të na gjejë me e-testim. Do të thonë, ashtu që në planifikimet e Ministrisë Infrastrukturës, viti 2019 do të na gjejë me e-testim. Edhe normal që e-testimi don një shtryrje të rrjetit, edhe e-testimi don një investim të jashtëzakonshëm, duke pas parasysh edhe poligonin e sigurisë rrugore. Për poligonin e sigurisë pajtona. Dy elementet që poligoni i sigurisë rrugore do në investim të jashtëzakonshëm. Poligoni i sigurisë do në investim 2 milion euro. Minimumi 2 milion euro që... shka për qeveri 2 milion euro, tash na ta shomi. Shka për qeveri 2 milion euro, edhe shka për qeveri mi në shumë 20 hektar tokë. Midis molit në shani. Absolut, nuk ka kur farë të lashe. Që në midis molit. Se kanë kundërshtuar shumë autoshkollat këtë poligonin? Jo poligonin, këta kanë poligoni që e kanë kundërshtu poligonin që i sjellsin kandidatët. Po. Dini për shka?
Pse kanë kundërshtuar dhe poligon? Po ata kanë një hërim shumë të mëdha. Instruktorat e kanë një përvojë shumë të madhe. Edhe poligoni i sigurisë, kur dënë me testu ekzaminere, mundet në trajektorit lëvizjes, ku dënë me testu për parking, për vit plot, në vend kalim të kamësorve, janë elemente që në fush, në trajektorit lëvizjes verifikun, s'ka nevojë më poligon. Evropa ka hekë. Së standard evropian. Kush dënë le të thëtë rënë. Do të thëtë, këta dëshirojnë ta kthejnë. Nëse shkojmë. Ministria për infrastrukturën. Nëse shkojmë, e kanë kthy. e kanë vrasë, po. Edhe të edhe tregom është ju. kriter për Në çato autoshkollat. statistika, që ne i pom, sa njerëz kanë bërë aksident në poligon në parking. Vishtet më dhoni çfarë statistik, unë do t'ju përgjigj në çdo detaj. Sa njerëz kanë vdekur, sa janë lënduar dhe sa aksidente kanë ndodhur në parking. Shqeni, problematika e sigurisë e donë një studim pak më të madhe se sa e kanë bërë këta. Shumë më të madhe. Pse? Në rast se na e lejojmë që ai me hinte e kalin vit plot, edhe rrëzojmë poligon se li, pse valla hypin 1 metër mbi vinë plot ose jashtë vijës plot. Shqeni, çmendoria ka gjithçka, por nuk ka arsyeshmëri të sigurisë. Arsyeshmëri teknike nuk i jepet asaj fushës. Nuk i jepet fushës. Unë po ju them, se mendojmë për me eliminu korrupsionin. E testimi që vanu që 13 vjet. Qëllimisht të vanu. Zëri Mustafa po thotë që në 2019 do t'jetë. Mos harro. Jo se harrojmë sepse e kemi. Jo, fitore, unë du më tregu. Qysh se në 2015. Po besoni që do të bëhet 2019? Jo më çfarë. 2015 ka filluar që kjo tender. I kom pas informacionet që qysh ka shku. E 2019. Çdo herë kanë thonë qershor, dhëtor, erdhëm dhëtor. Që nga si procesi liberalizimit vizave. Departamentin e patrun shoferit nuk e udhëheqi, kështu që nuk e di. Dakor, ti ke udhëheq, po unë se udhëheqi. Në fitore ka dalë që për fat se mora projektin me vetin. 2005 në muajin e tretë ka prezantuar qeveri në sallën 301. Media është prezantuar, kanë dalë e testimi për kategorinë B dhe C. Tash tregoj. Unë vetëm për shoh drejtaj që në këtë debat që ka dashur me thirr gjitha departamentet e Ministrisë së Infrastrukturës, unë kam menduar që ata sjellin. S'ka nevojë. Sjellin. Zëri Mustafa, sepse po e shoh që po arsyetohet gjithmonë që unë nuk jam për këtë. Ne kemi kërkuar nga Ministria e Infrastrukturës që të sjellë dikën që flet për aksidentet. Aksidentet kanë faktorin njeri, faktorin automjek, faktorin rrugë. Absolut pajtona. Po nuk pajtona në konotacionin të cilin jeni ka e dërgoni. Çfarë konotacioni po e dërgojmë? Absolut, sepse në çdo emision diskutohet, domethënë, parametrat autoshkollë, parametrat kontroll teknike dhe parametrat shumë. Unë ju thash çush në fillim, domethënë, nuk është komunikacioni, komunikacioni nuk është vetëm autoshkolla. Komunikacioni është një digaster që përfshin oqeanësht. Dhe e keni kuptuar në këtë oqean çfarë nuk po ecë? Po, absolut e kemi kuptuar çfarë nuk po ecë. Çfarë nuk po ecë? Nuk po ecin, po mendoj që për momentin në Kosovë, në Ministrinë e Infrastrukturës, po flas për Ministrinë e Infrastrukturës dhe digasterin ku të cilin unë e udhëheqi. Orientimet dhe vullneti politik për rregullimin e sigurisë rrugore është. Gjithmonë, domethënë, një nga parametrat e parë që mirret në çdo qeveri është vullneti politik. Ju e dini që me vullnetin politik ne kuptojmë harmonizimin e legislacionit me direktivat e Bashkimit Evropian që jemi duke bërë, është duke u bërë. Pastaj, formimin e Këshillit të Sigurisë që përmendi zoti Oldedaj që është a do të jetë akt në ligjor udhëzim administrativ apo do të jetë vendim, edhe normal që pas të gjitha këtyre domethënë do të jetë rishikimi i strategjisë, programi nacional për siguri rrugore, edhe normal që edhe këto çështje që i potencuat aspektin e sigurisë në vendet urbane, domethënë do të mundohemi. Nuk është e sigurt, po do të mundohemi që të lëshojmë këshillën në nivel më të ulët, sepse nuk mundet që nga niveli qendror të udhëhiqen të gjitha. Domethënë do të ketë këshille rajonale, besoj që në të ardhmen që do të kemi këshille rajonale për çështjen e aspektit mobilitetit dhe urban. Vullnetin e keni për t'i bërë këto që i thatë. Absolut po. Po çfarë është bërë deri tash? Është bë. Për atë sa jeni ju aty. Për atë sa jam unë aty, domethënë jemi në fazën, jemi në fazën, thash që është bë, që është aspekti i flet palosjeve, qaç ka qenë mundësia për të bërë aspekti i flet palosjeve, edhe normal që nga marrja e mandatit tim, jemi ka e bëjmë ngritjen e databazës që është jetike, është jashtëzakonisht me rëndësi për neve elementi 1
ngritjen e databazës. Keni qitë një datë fundit se kur do t'jetë databazë? Absolut, jo, nuk kemi qitë si kur do t'jetë databaza, sepse normal që databaza do një investim të jashtëzakonshëm. Kemi mendu që me databazë do t'i pajisim të gjithë policinë e trafikut me një smartphone, me një tablet, apo me një diçka të tillë që të kemi letër më pak dhe të gjitha shënimet janë përmes teknologjisë informative. Do një ngritje në një softverit dhe digitalizimin komplet të bazë shënimeve të aksident. Mos me bo shumë tragjike këtë punë, qare s'kam pa folë me një kolegë si për në agencionin e veterinës, në 2012 e kanë databazën edhe e kanë softverin për përcjelljen e secilës kafsh në Kosovë. Na nuk kem databazë për shoferat tonë. Edhe kjo ty të kallëzën se sa i jem kont për kushtuar na për më mujtë me eliminu ose më hullumtu aksidentën në komunikacion. Nuk thash që nuk ekziston databaza. Databaza ekziston, po thash që duhet të ngritet databaza. Se cili bujk, si të cafljo, pa kish me morë që ata dhe më shku me së registru. Shqeqa, nuk është arsyshme, nuk është arsyja që mundet me thonë institucioni jonë që merret me elementet e sigurisë. Pse? Në qoftë se në 2005 e kim përgatit salat, kim pru softverat për e-testim, edhe avallohen mërna 2 mujve, gjitha elementet, jap dorehesione, avallohen gjitha shkon buxhetin infrastrukturë për 300.000 eurove. Se rëni, edhe kur mos merret iniciativë për e-testim. Kur? Së del 2015, hapët tenderi, anulohet, hapët, anulohet. Ministrisë e dim pse, edhe tash, çdo vit më thot tash, besoni se unë e kam hub gjitha shpresat që kjo institucionet tona që janë, që do të merren me elementet, me hulumtimin e elementeve të sigurisë. Mas pore mo, duhet me pas një politikë që do të zhvillohet e mirë fillt. Në qoftë se nuk ka hulumtim të aksidentet. Unë do të flasë, unë përnoj në BT profesorë dhe jap e udhëheqje programin e sigurisë infrastrukturës. Edhe na me ata njerëz që 2 vite unë e përnoj në hulumtimin e elementeve të sigurisë rrugore, thjesht përmes metodës drejtare arshish. Njëni për studentëve të mirë, më mirë se ka qenë, e kem pas stash dhe kem akondosht më ardhi kush prej ministrisë, me po shka të thot, keni pas stesën. Unë jo. Të kallëzoj kush ka ardhur. Mirë, okay. Mos e nej. Edhe e sheh një pikë të hulumtimit, me metodën e drejtarës shish, ku keni stacionin e trenit në Prishtinë, të shkolla mesme, ekonomike, me po ju sa pika konflikti i kem aty dhe sa rastet aksidenteve në kanë ndodhur. Një student? Studenti bashkë me mu, 2 studentë edhe unë e kem bërë punë. Ata ne kem kryer hulumtimit. Problemi më i madh është, sa herë se shkoni aty, edhe ky që prej ujësjellësit, ruhi se keni shëgjetën për këthim nonën e mojt. Këthim nonën e mojt. Nona mojt është e mbyllme me pahi elastike. është e mbyllme, s'munësh më shku në tona. Në qoftë se dikush i hujna vjen në aty, edhe kthehet nonën e mojt, shkon i bjen pahijes elastike, vjen ky prej Fushkosovës edhe mundet me myt. Shqyqeni, Prishtinës... Sa ajo nuk e largu? Po jo, se largu, halomar, 2 herë është regjistru. Edhe si vjet, prap është shënzu me të njëjtën shenjë. Prishtinës edhe krejt rrugëve të Kosovës, kem nevojë me bon auditimin e sigurisë rrugore. Flas që për çdo segment rrugor, përmes databazës, kuptimin e shenjave të komunikacionit, kuptimin e gjitha elementeve rrugore. Gjitha, një projekt rrugor ose një rrugë është me sinjalizim që i përket elementit rrugor, pastaj kemi ramjet tërthore, ramjet gjasore, koeficientin e vrasësisë ndërkombëtar. Asnjë rrugë të na që janë ndërtuar për 30 vjetëve nuk e plotson kriterin e shpejtësisë kufizuar vrasësia rrugore. Me qenë se do na më fol tash me shkencë. Nuk i plotson. Përveç autoudhave që na i kem kryer. Nuk i plotson. Në rast se ti një rrugë që ja marrë 30 vjet, s'ka intervenim, edhe e ki 80 km/h, ti nuk je në gjendje më me frenu me distancë sigurisë. Ki më bën ndeshje. Ku të bën ti ndeshje atëherë mas kallohet ju mu denu shoferi. Në rast se na rrokim, i bëjmë një hulumtim të saktë, edhe neve kam në dalë elementi rrugë, saktësisht elementi vrasësisë rrugëtore. Edhe ti dush mu eliminu, mëse ne do të institucioni për ka që nuk ka marrë asnjë veprim për me ndryshu vrasësinë
rrugore për me ndryshu ose sipërfaqen e rrugës për me botësar. Vetëm një element e mora. Së rasti studimit që na kem bë, të pikërisht aty ku kryqëzohet rruga në mbikëqyrjen e ministrisë sa është, edhe qytetit, i kemi hiq më pak se 12 pika konfliktit për i tyne 4 janë aktive. 4 janë aktive për çdo moment që na i konsiderojmë i nivelit të rrezikshmërisë së lartë. Edhe sot e kësaj dite, absolutikisht nuk është kërkush i interesuar. Çka ndodh me projektet rrugore, ministri por lekë u knaq të preshërita, u knaqën edhe katune në për komuna, edhe në Klin. Edhe në mandatin e kaluam edhe sot, mandatin e kaluam një rrugë në fshat asfaltohet 3 metra gjerësia rrugës. Quen krejt katonarët kënaqën. Kështu një mirë. Shka dhe më thonë në qëse se na ashtrojmë dikuj rrugën 3 metra gjonë. Çka i bjen? Me një fshat, ajo është... Po dhe fshatra duhet zhvillohen, se duhet ta... Edhe unë jam për mja zhvillu. Po më bërë rrugën 6 metra, jo 3 metra. E ngusht, po më thoni. Sigurisht. Jo me standarde. Po s'ka standard 3 metra rrugë ma. Për fat keq. Dhe në atë rrugë mëse ne vish pritet fataliteti. Nuk pritet aksidenti. I vogël, me raport me e plecu. Po thjesht fataliteti në nivelin e rrezikshmërisë më të lartë më. Edhe shqetësues është ajo. Cili projekt ministri e ka të përfunduar projektin e sigurisë rrugore. Në bazë të kategorisë rrugës, na i selektojmë se eksperta, kur dënë me bë një autoudhë i ka elementet e sigurisë rrugore që duhet mu kry projekti e sigurisë rrugore. Asnjë nuk e kanë. Hala nuk u reklamu në qëllë se dikush për ministrisë ka dalë po, që ke rrugë e ka dhe elementin. Fitore duhet me ndërhyrë dhe zoti Mustafa. Sigurisht. 2 rrugë, 2 projekte në 2007, kur neve në kanë dhënë sektorit sigurisë, bashkarisht unë edhe një kolegi jam që edhe ka doktoru, për fat keq, edhe për mu për fat keq, se kam doktoru në këtë lami, nuk i kem leju në atë kohë për mu zbatu. Për shkak se njonin projekt ka ndollë 2 pikat zeza, 2 pikat zeza janë identifiku, tjetërin janë identifiku edhe 5-6 vendet të rrezikshme që i kemë thonë se pa tjetër do të me intervenu. Dyta është, pikat e zeza në nivel Kosovës janë 2 që janë bon. Njën on Nisnis, tjetër on Kmetovc, që unë edhe Ramadan Mëzëri ku i kemë bon. S'ka mo. S'ka mo pikat zeza. S'ka mo. Nuk janë për hulumtime tjetër. Kerejt edhe shtetet e balkonit perëndimor, ku të fulish për siguri rrugore, për pikat zeza të shetë hartën. Ku janë? Ku të fulish për vendet të rrezikshme të nivelit nalt të shetë hartën. Se cili qytetar, gjatë lëvizjes me automjet, on gjendje në mënyrë elektronike mi pa edhe vendet ku mundet me pas rrezikshmërinë e lartë për drejtimin e automjeteve. Zotri Mustafa, zotri Deda ngriti kogja shumë probleme, të cilat thotë që nuk janë bërë, as nga kjo ministri, por as nga qeverisjet e kaluara të kësaj ministrije, sepse përmendje dhe vite të kaluara. Ka probleme shumëta të cilat jo rastisht po vinë deri te këto aksidente. Jo, absolut nuk ka probleme të shumëta. Unë konsideroj që jemi në hap me kohën, absolut që jemi në hap me kohën, sepse aspektin që e potencoj zoti Deda, aspektin e auditimit sigurisë rrugore. Që kemi në hap me kohën nëse prej 2003 se kemi 2005 më saktësisht. Tash po flasim për aspektin e auditimit sigurisë rrugore që folën zoti Deda. E pse jemi në hap me auditimin? Unë e potencova që jemi obligativ implementimin e direktivës 2008/96, e cila domethënë flet për menaxhimin e sigurisë rrugore. Edhe normal që me fillimin e implementimit traktatit na jemi obligativ auditimin e sigurisë rrugore dhe inspektimin e sigurisë rrugore. Auditimi i sigurisë rrugore zakonisht bëhet në rrugë që janë duke u ndërtuar ose në aspektin e projektimit. Po që janë ndërtuar më herët projektimit, po. Ajo është inspektimi i sigurisë rrugore. Meqense ju duhet ta kemi parasysh që ende nuk mbulohet me ligj aspekti i auditimit dhe inspektimit të sigurisë rrugore, ne jemi në fazën e draftimit ose të plotësim ndryshimit të ligjeve aktuale që janë ligji mbi rrugë, që në kuadër të ligjit mbi rrugë ne mendojmë ta fusim domethënë aspektin e implementimit direktivës në fjalë, e cila flet për inspektimin e sigurisë rrugore, edhe në kuadër të asaj domethënë do të kemi edhe plan programet, edhe checklist ose proces verbale të cilat do të bëjnë aspektin e inspektimit të sigurisë rrugore. Duhet të keni parasysh që për aspektin e inspektimit të sigurisë dhe auditimit të sigurisë rrugore na duhet certifikuar ekspert të lëmis për auditim dhe inspektim.
ku Ministria paraqet edhe programet e nevojshme për inspektimin dhe auditimin e sigurisë rrugore. Për momentin nuk ekziston, po shumë shpejt që do të jemi obligativ. Unë e thash fituar në fillim se Kosova nuk është e përgatitme me staf profesional. Nuk është. S'ka staf profesional për me u qasë problemeve të sigurisë rrugore. Nuk mundemi me thonë bashkë që nuk ka Po staf, sepse... A tha se do të mund që të viku po, a kush në Kosovë s'është, s'ka staf. Jo, normal do të thonë është standard. Jo, këtu të është problem. është standard që duhet të certifikohen. Në rrasë se unë dhe Ramadani i kem bo 2 projekte auditimin e elementeve në 2007, 2 pikat zeza. 2 pikat zeza që i kem vendosë, atëherë dhe më thonë në im të vanun. Në rrasë unë e testimin, si mos preventive, edukative, që e kem bo, eliminimin e korupcionit. 2005, në halos e kem 2018. Prapë jem të vanun. Kroacia dhe Bosna do të flasë, me qenë sa ato janë shtetet e fundit, edhe kushitull, që e aplikojnë edhe auditimin e sigurisë në të ekzekutuar projekteve të ekzekutume, nuk pajtona. Edhe ta shtërgoj edhe tjetër. Nuk pajtona. Edhe ka më tërgu edhe tjetër. I vetëmi vend që ka fillu auditimin e sigurisë rrugore. Unë po I tregoj vetëmi se vend në rajon. Kroat. Unë po flas për aspektet e raportimit dhe monitorimit nga sito që bëhet. Vendi i cili ka kryer legjislacionin për aspektin e implementimit të infrastrukturës rrugore, sigurisë infrastrukturës rrugore është Shqipëria. Është vendi i parë që ka përfunduar legjislacionin në fuqi. Nuk po flasim për Kroacinë, sepse Kroacia është vendi i Bashkimit Evropian. Po flasim për Shqipërinë. Shqipëria ka përfunduar legjislacionin, kurse vendet të tjera në rajon janë në hartimin dhe draftimin e legjislacionit të fuqi. Na dim se në s'kem ligj sigurisë rrugore. Ligje i sigurisë rrugore para 2 viteve. Kemi ligj mbi rregullat e sigurisë rrugore. Kemi ligj mbi automirët, ligj mbi patent shoferët që ngërthejnë të trifushat. Absolutisht nuk përmendet fjala sigurisë rrugore. Kemi ligj për rregullat qarkullimit, ligj për patent shofer, edhe rregulla për automjete. Edhe po ju tregoj këtu se është i morën drejt për Maqedonisë për kthym. Edhe na kemi zhduk ligjen e sigurisë rrugore. Në le. E kemi zhduk. Tjetër është se qeveria jonë ka nevojë. Unë jam të akord me ta. Shqipëria ka nevoj me plëcu infrastrukturën ligjore, me adaptu viteve 2018-2019. Miqësit krejt qëtu në une se i përmena. Se i përmeni edhe kë. Absolut. Edhe feza si i përmeni arani. Po, definitivisht në s'kem vëndet politik për me kryet. Ja, e nuk se s'kem vëndet politik. Zotri Mustafa tha ka që po... Ja, unë mendoj që ka vëndet politik. Unë mendoj që ka vëndet politik. Unë thamë ju se s'ka vëndet politik. Jo, në le, ka vëndet politik. Unë pju thamë se s'ka vullnet politik me rregullu këtë çështje. Pse s'ka vullnet politik? Po pse mendoni që s'ka vullnet? Shqa, në qoftë se dikush quhet sot thotë du me kriju Këshillin Nacional, a besoni të se që Këshilli Nacional sa i përket Kosovës është i përbën prej 3 vetëve. Këshilli Nacional do të Këshilli i Sigurisë. Këshilli i Sigurisë. Këshilli i Sigurisë prej 3 vetëve. Është sekretari në lej Këshilli, sepse sekretaria është prej 3 personave, po? Kurse Këshilli përbohet prej disa ministri. Ju doni me po strategjinë që e kanë adaptuar ministria prej krahëve. Këshillin e Sigurisë rrugore udhëheqin krejt një 3 akademik krejt doktorat shkencës. Na nuk kem kuadër akademik komunikacionit. I sheni këshillat lokal të regioneve që janë të formuar atje. I sheni raportimet se dojnë, që quhen për aksidente. Ku shkojnë ato raportime? Sa buxhet mundet me pas një këshill? Për i cilit buxhet financohet ato? Për ata unë kam thonë. Hek në këshillin, krijoj institutën e hulumtimeve. Hulumtimeve me kompetencë hulumtuese. Kaloni hulumtimet në agjencion se është ekzekutiv. Aty janë parët. Parët janë aty. Edhe përmes aty në hulumtimeve që janë bo, atë të intervenojnë. Tash, janë probleme shumë të mëdha. Besoni se janë probleme shumë të mëdha. Pse? Kosova ka hekurudha, Kosova ka lumej, ka rrugën. Edhe ju në orë që ai agjencion me i pas fuqinë e fortë financiare, që momentin e hulumtimit, me një herë më shkun zbatim të eliminimit. Para me nënën e qofë se na një Prishtinës, du më shkuman aton për rrugët regionale. Se të regova parës, në qofë se vetëm vrashtësin e këshyre me masi me një aparatur që është e moshin vetëm vrashtësin një komunavdok se do të
prap një radhë një herë mi kry me bon një vrarësi tjetër të rrugëve. Na jem shofera për gjithë dit, edhe na dim se shka të në ndodhë. Na frenon automjeti edhe na shkon 20 metra, jemi 60 km/h. Po nuk ka faj shoferit, bre. Po të kallëzu, bre, ty është mekanizmi, o sistemi i automjeteve, ose është i rrugës, nuk ka njeri, gjuna është. Gjuna im na. Për ata unë e thamë, jemi qesh shoferat mi në Kosovë, sa që ju thamë ka njëherë me kushtet tona të rrugës edhe të automjeteve, me 80% mbi 17 vjetë. Pa asë një intervenim në freskim, edhe me rrugë tona, besoni se na jem jashtëzakonisht mirë. Jemi në fund, sepse këtë pjesë të emisionit dua ta përmbyllim me një rrëfim. Po, zotëri Mustafa, do ta kesh minutazhin tuaj. Do ta përmbyllim këtë pjesë të emisionit me një rrëfim të një doktori i cili i pret këta të aksidentuar në emergjencë. Ndoshta më së miri ai e bën këtë mesazhin, këtë thirrjen për jetën, që të paktën qytetarët e këtij vendi të jenë të kujdesshëm në kufizim të shpejtësisë, duke i marrë parasysh gjitha këto probleme që i përmendi zotëri Dedaj, që me shumicën prej tyre u pajtuat edhe ju, zotëri Mustafa, besoj. Unë nuk u pajtova me disa nga këto, sepse është shumë e vërtet që unë e thash edhe qysh në fillim. Hulumtimet bëhen nga akademit, jo nga Ministria e Infrastrukturës, jo nga Këshilli. Po, kërkove një institut i cili duhet të akreditohet nga Ministria e Arsimit. Këshilli krijon politika, nuk pajtona që Po ju duhet ta kërkoni atë. Nuk pajtona që Kosova nuk ka ekspert në këtë fushë. Kosova ka ekspert të mjaftueshëm sa i përket kësaj fushës. Pse po e them këtë? Sepse kolegët mi të nolit jemi ata që udhëheqin me infrastrukturë rrugore, jemi ata që udhëheqin me departament automjeteve, jemi ata që udhëheqim me gjitha fushat në këtë. Bile qak ka edhe nxënës dhe studentat nolit që udhëheqin me këtë fushë. Mendoj që ajo që e kumë thonë gjithë, të gjithë të mbledhin forcat që të ngritë, ta një farë mënyre të sensibilizojmë situatën dhe të zvogëlojmë aksidentit. Duhet të mbledhim të gjithë forcat. Dakord, jam që për në menë ministri janë edhe magjistra. Po atë në shka ka ndodhë? Ja kanë kriju task forcen për i sjashme, edhe ja kanë si të mi kryu, 20 inxhiniera magjistras janë, edhe me këshyrë pëse s'kanë punu o borë. Ja, nuk është... Qëni mirë. Nuk të hapim një debat e tjere. Nuk pajtona në nevojitet të debat. Në nevojitet shumë, jashtë dhe kemi debatet e tjera, zotëri Deda, i dua që ta përfundojmë. Unë nuk e potencova task forcen edhe nuk deshta me hin task force. Unë mendoj që... Unë mendoj që... Një student që e ka kry para 2 viteve absolutikisht nuk ka përvoj, ju aty jeni me 18 vjetë përvoj, jeni gjithë magjistra, edhe ai vjen ty me task force, për mes task forces, për 3 muaj ditë me ta kontrolu punën tonë në 17 vjeqare. Zoti Dedaj. Shkokja. Nuk pajtona në limiti, nuk pajtona, absolut. Gjithsesi, uroj që të pajtohemi gjithë këtu, që situata nuk është shumë relaksuese, është kogja alarmante. Do dëshiroja shumë që lajmet dhe portalet mos nicnin me një kronik të zezë, si patëm rastin e fundit në rrugën B. Kjo ka qenë arsyeja dhe shumë shpesh do të organizojmë debatet e tjera për të vetëdijsuar paktën qytetarët e uroj dhe institucionet për të kryer punën e tyre. Faleminderit zotëri Fizullah, faleminderit zotëri Dedaj që ishin në studion e emisionit Imazh. Të nderuar shikues, ashtu siç thash, do ta përfundoj me një kronik të gazetares Arlinda Sejda, me një doktor në klinikën emergjente është Abdush Bajgora, i cili zakonisht është aty për të pritur të aksidentuarit. Do të ndjekim këtë rrëfim dhe këtu do ta përfundojmë këtë edicion të emisionit Imazh. Imazh vjen sërish nesër duke filluar nga ora 17:15. Me ju do të jetë kolegu im Bashkim Visha, ndërsa në pjesën e dytë unë Fitore Rexhepi. Së trojeni ende me RTK.